Për mirësimin bashkëpunimit mes aktorëve kryesor për produkte kulturore inovative, përmes programit Europa Krijuese, është synimi i Tryezës Informuese të mbajtur këtë të premte në Tiranë. Këtë vit, një pikë të cilës i kushtohet rëndësi e posaçme, është ajo që lidhet me seksionin e fushës audiovizuale, median dhe filmin. Ministria prekosh ka filluar të punojë mbi ligjin e ri të kinematografisë, i cili është duke u hartuar, duke parë jo vetëm mbështetjen e skenës, pra mbështetjen që kemi nëpërmjet qendrës kombëtare të kinematografisë, si gjithmonë, por për ta çuar atë në dimensionet e mbështetjes post-production, për ta çuar në ndihmën e krijimit, pse jo, dhe të klasterave digital, pra në bashkëpunim dhe me ministrinë si përmarjes për mbështetjen e startupeve të reja në këtë fush. Pra asnjëherë nuk jemi duke i parë programe të veçuara apo ndime të veçuara si një pikë e vogël por pjesë e një rrjeti të madh ku çdo pikë nëse lidhet fort me tjetrën na krijon edhe ne impaktin e madh. Creative Europe is a wonderful program. Creative Europe është një program i mrekullueshëm dhe do të keni mjaft mundësi. Është mirë që jam këtu t'ju jap zë dhe ju jeni zëri në nivelin kombëtar i asaj çfarë bën Bashkimi Evropian. Veçanërisht tani me çfarë po ndodh në botë dhe në Ukrainë, e dim se është urgjente për Ballkanin të bashkohet Bashkimit Evropian. Ju mund të filloni duke i dhënë rëndësi Tryezës së Europës Krijuese dhe duke promovuar atë çfarë ne bëjmë. Jam e lumtur sepse jam këtu edhe për një arsye personale, sepse jam arbëreshe dhe jam mjaft krenare për këtë. Dhe dëshiroj që ju të punoni fort, sepse dua të shpejtoni procesin për të na u bashkuar sa më parë që të jetë mundur. Margariti bëri me dije se një tur informues do të zhvillohet në të gjithë Shqipërinë dhe bëri thirrje për sa më shumë aplikime që do të mbështesin artist, profesionist kulturor dhe audiovizual, si dhe organizata publike dhe private që ushtrojnë aktivitetin e tyre në fushën e arteve skenike, arteve të bukura, botimit, filmit, televizionit, muzikës, arteve ndërdisiplinore, trashëgimisë dhe industrisë së videolojrave. Margariti vëreti se gjatë vitit të ardhshëm do të vijoj sërish edhe mbështetja artizanëve. Ajo solli ndërmend programin EU for Culture dhe mbështetjen përmes tij të infrastrukturës së re teknologjike në monumentet e kulturës. Takimi për Europën Krijuese u zgjodh të mbajë në ditën kombëtare të trashëgimisë kulturore.